vede ndëruar të shikues, jemi rikthyer në studion e Shi Aktivizion. Do të jap së bashku me zotin Alan Hoxha, kandidat për bashkinë e Kamës së Partisë Demokratike. Faleminderit Hoxha që jemi së bashku. Mirë se u gjeta. Nga studion fushat non stop. Absolutisht, tani nga fushata në studio, nga fushata deri në derë alisht nga Paskuqani po vi. Dhe me kënaqësi e pranova aftësinë tuaj. Pasi është... Edhe këni da kemë demokratit. Da kemë demokratit, absolutisht. Absolutisht. Që shkon në më shumë vëllet. Oda, sot ka pasur, le të themi, ose duke u hyrë dita e sotme, një gjarë të rëndë për njërit për kryetarëve të Partisë Demokratike të Bashkisë së Vendesit, i kanë vënë në teritori është një akt, një atentat, le të themi. Absolutisht një akt... Për e një mirë dhe fushë në sigurisë. Absolutisht është një akt i denueshëm, aq më tej për një akt kriminal që shkon në gatin e kufit të akteve terroriste, pasi është në lëndë shpërthyese, dhe absolut përveç kësaj ka edhe në makinë, ka edhe në po që mund të dëmtonte jetën e tij personale, por personave të tjerë, familjarëve të tij, apo në çështë që do të vizitojmë ato mjetet të personave të tjerë që mund të gjendësh në afërsi të personave të cilët të kushtet drejtuar, por akoma edhe më rënd situata që kjo tensionon është një situatë e cila tensionon klimën politike, se të ka nuansa fushata do vitu acaruar, duke acaruar, duke parë dhe pozicionin e tij politik, është kryetar i degës Partisë Demokratike të Vaudesit, një bastion i Partisë Demokratike, shenja këto që... A një ditë më herët kishin ndodhur edhe një tërheqje disa këshilltarëve të... Absolutisht, tërheqja e tyre dhe vendosja e lëndëve eksplozive tregon depresion e thellë ku kanë kundërshtari politik, nuk gjen rrugë tjetër zgjidhje vetëm me forma të tilla presioni, e cila presioni dhe akte kriminale të dënueshme, prandaj unë ju bëj thirrje për me studios tuaj institucioneve legjislatuese, organeve hetuese të policisë dhe të prokurorisë, që sa më shpejt të zbardhin autorët e vërtet të kësaj ngjarje, dhe sepse ka efekt parandalues ndaj veprimeve të tjera të mëvonshme, si në rastin konkret, por veprimeve të tjera të mëvonshme. Po, ja kanë parë të gjitha reagimet, le të themi, edhe presidentit të Republikës, ndonëse jo tërësisht politikisht, por të vetmi që s'kanë reaguar ende kanë qenë Rama dhe Ali Bej. Nuk kanë reaguar sepse apo presin të reagojnë një herë. Presin ato kemi parë në 10-10 raste. Unë nuk e kuptoj si institucionet, po themi, institucioni kryeministit apo i tashtequajturit kryetar të Partisë Demokratike i komanduar. Absolutisht, këta duhet të kishin qenë të para që duhet të kishin reaguar, duhet të kishin dënuar aktin e rënd kriminal dhe duhet të kishin kërkuar institucioneve zbardhjen e zvërtetës. Vjen para përgjegjësisë të autorëve, të organizatorëve, sepse ajo absolutisht në gjitha gjasat ose pista kryesore dyshim dashur. Asnjë problem personal nga drejtësia para kamerave, por funksionin e tij politik do të kishin kërkuar dhe do të kishin vepruar, do të kishin ushtruar presionin institucional të gjitha strukturave në mënyrë që të shkojnë drejt zbardhjes. Kështu trembet Hoxha në këtë mënyrë që reagon kështu, që vepron në këtë mënyrë. Nuk është vetëm ky rast, më bën shumë përshtypje në 10-10 raste që po themi kjo pjesë e vogël e opozitës e cila mban vulën dhe singlin nuk është se i kundërvihet keq qeverisjes, apo keq menaxhimit, apo rasteve tjera. Në Shqipëri, po edhe në Tiranë. Në Shqipëri dhe në Tiranë, por në çdo rast. E haxhon kohën duke marrë problemet e brendshme. Kjo është absolutisht për mua nuk i funksion, nuk i shërben. Me që jemi këtu. Nga 61 bashki, me sa dion në 26 prej tyre, këta që mbajnë vullën dhe financat dhe gjithë infrastrukturë zyrta e të Partisë Demokratike, kuptohet me porosie dhe urdhër gjykate të Edi Ramës, që është kjo mungesë përfaqësimi? A ka përgjegjësi? Me gjithë se pretendojnë se janë të tilla, duhet ta çojmë këtë pretendim deri në fund. Absolutisht, në... Përgjegjësi është morale, është ligjore, është politike. Në praktikën dhe në historinë, Në historinë post-diktaturë, Partia Demokratike jo 61 kandidat, por gjente 610 kandidat për kryetar bashkisë. Vetë ke partia më e reale ishin 5000 aplikime për absolutisht. Ndërsa sot kemi 9 apo 10 kandidat për kryetar bashkisë, kemi çdo ditë që tërhiqen anëtar të këshillave bashkiak dhe afrohen dhe janë
ju bëj thirrje. Tek shtëpia e demokratëve, shtëpia e madhe e madhe demokratëve, aty antarësisë, ajo që quhet. Antarësisë, aty ku është shumica, aty ku është opozita e vërtet, aty ku është ajo pa te koalicioni bashk fitoi. Aty ku është edhe përballë le themi edhe përballë, përballë reale. Sepse po ti keni parë në gjitha dalet e tyre sporadike në media, thonë jo, ne nuk fitojmë, por jemi aty. A që më nërej, o gjerë që edhe takime që bëjmë, që dhe pjesërisht, i kanë luksozë si puna e qeverisë. Po, i kanë në tavolinat ngushta, me 7, 8, në rrasin më të mire 10 persona, të cilët bashkëbisedojmë njëri tjetërin, se si e si ne do të përpiqemi të imbivendosim shumicës demokratëve dhe të përfitojmë personalisht a nga kjo situatë. Fjera për redje, një thoj, prurit, demokratët cilët po filloj, si që theksua dhe më heret, po shtohen duke i bashkuar asaj partijet demokratike që bënë opozitën e vërthet. Me gjitha të rëbetit të fillimit, të më pashme. Gjdo opozitar. Në takimet e shpërdiqme që ju keni. Shikoni, demokratët cilët noshat djeqin disi skeptik, kam nërshuar. Nga ora, minimalisht nga ora 08 e mëgjesit, dhe në orën 00 të mbrëmjes, unë jam takim, dem-der, dhe në takimet vogla, dhe në takimet tek-tek, dhe në takimet familjare, dhe në takimet zgjeruara, dhe me kuvendet degës, dhe me çdo lloj paneli, me çdo lloj grupi, me çdo lloj individi, absolutisht struktura, ja struktura, çdo qytetar, çdo votues të bashkisë Skamdës, edhe me të majt, edhe të majt, edhe pa parti, edhe demokrat, po e po, që cilët absolutisht... Qëfar kërkoj dhe qëfar thonë, si ndihet? Me te për këto qytetarët, e Kamzës, Babrus, Paskuqanit, i shikojmë më tepër si zgjedhje politike, se sa si zgjedhje për pushtetin vendor, që t'jemi kontent. Në zi presin që të votojnë kundër Ramës, ka një frymë, sepse e din që edhe kryebashkiaku i Kamzës është i emëruar i ti, e din që edhe leva që duan të ndihmojnë atë, që janë dështuar, absolutisht dështuar, po janë shërbim por të Edi Ramës, dhe në këtë aspekt, indignata, dhe jo vetëm, po edhe interesi i tyre familjar, shoqëror, për të pasur opozitën në këtë vend, për të pasur diçka më ndryshe për ata vetë, për qytetin, për familjen e tyre, për gjithë shoqërinë, është që në datën 14 maj, vërtet një pjesë më e madhe e bashkive të kaloi në menaxhim të opozitës, sepse ne i majmë, i menaxhojmë, realisht i menaxhojmë, kemi të reguar gjithmonë në Kamës dhe në gjithë Shqipërinë, që ne absolutisht i menaxhojmë, ne shërbim më të mirë të qytetarëve, ne pushtetin e absolutisht, duke mos abuzuar, si që bëhet sot me fondet e tyre publike, duke më, sepse... Ka shkuar atje, se do flasën edhe për të, oxha, për, pikërisht me këto takime që ju përmendët, takoni, ose le themi, demokrat të mjanuar, dhe atë shtresën gri e cila po anohet të kandidatë të opozitës? Ne çdo ditë në jo vetëm takime, por edhe në sondazhe, edhe në rrjetet sociale, dhe në çdo aspekt tjetër masës, çdo indikator. Si frymë që ju kontaktoni për ditë frymë, çdo ditë më tepër frymë arritet në favor të opozitës vërtet. Dhe një pjesë e vogël po themi që duke përfshirë këtu edhe anëtar të këshillave, kandidat për anëtar të këshillave bashkiak propozuar në listën e Alibiet, absolutisht deklarohen në mjedise publike që ne votën e kemi për kandidatin e vërtet, të demokratëve të vërtet, të koalicionit bashkëfitojmë për Ajan Hoxhën. Dhe këtë unë i sfidoj që ta thonë edhe publikisht, edhe kanë thonë realisht, sepse ndërku që ti shprehesh një ambjent publik, në një kafe, një mjedis, ku janë 20-30 persona, publike, nuk është sekret, sepse e din që absolutisht unë i kam bërë, vazhdoj t'i bërë, t'i bërë thirrje kandidatit të Alibejt në Kamës, zotit Bilbil Baraktari, që t'a fërët aty ku është shumica e demokratve, aty ku janë vërtet opozitarët e vërtet, aty ku janë ata individ që kanë lobuar, kanë votuar, e kanë mbështetur duke vendosur në funksionet më të larta të pushtetit vendor, si kryetar Këshillit Bashkiak, apo në funksionet tjera që ka patur në sa kohë opozita, Partia Demokratike kishte kryesonte në pushtetin vendor, bashkin pra, dhe absolutisht eftojmë që të vi këtu ku i takon tjetë dhej, bashkë me... Bëjtë pjesë e ekipit, bëjtë pjesë e ekipit partijës demokratike. Të mos bëjtë me turp në datën 14 dhe është sinqerisht në interesin e ti personal, në interesin sepse të gjithë
njerëzit e ti, të afërm të ti, sepse ne vim nga një zonë, jetojmë në njëtin komunitet, njërëm njërëz dhe njëjë tjetërin, ju garantoj që gjithë miqë, gjithë të afërm të ti, ja sugjerojnë këtë që them unë. Dhe absolutisht unë akoma shpresoj që ai do reflektojnë dhe gjithë ti presioni pozitiv, se nuk është vetëm thjesht presioni i votuese, por është edhe i njerëzve të afërm, i atyre vërtet që janë vërtet një familje me kandida, një familje që duan vërtet Parti Demokratike duhet bëjnë opozit. Nuk të fshirë. Nuk është interesi personal i një individi. Aty nuk është personalisht një individ mund të bëjë dhe veprime ndoshta që nuk janë në koherencë me opozitarizmin, por ku ke, ku përfaqëson një spekt e ka gjenë, ku përfaqëson një situatë e cila ka evoluar për vitet tëra dhe ke qenë i pozicionuar, nuk mund është që një ditë t'ju këthesh shpinën gjitha tyre njerëzve që kanë mbështetur gjitha ti kontributi që ti ke bërë ndër vite dhe familja dhe shoqëria dhe miqtë tuaj, mbështetësit tuaj, është votuar në gjithë kamzën për qenë kandidati. Kjo është hera e parë që është një prodhim ku ti je kandidati, jo prodhim kryesie. Absolutisht, nuk është çështje individuale nëse jo prodhim kryesie apo nuk i pëlqejun X apo Y-lonit. Unë jam produkt i votave të demokratëve, simpatizantëve, mbështetësve. Ashtu është vot që vazhdon. Është ai vot e cila do të ndiqet bashk, do të ndiqet përsëri deri në datën 14 nga secili prej atyre që më ka votbesuar, por edhe atyre që kanë marrë pjesë në proces. Po, sigurisht. Por ata janë votuar, kanë planuar rezultatet, miqtë e mi kanë planuar rezultatet, miqtë e mi në garë. Janë pjesë e mbështetjes. Absolutisht janë pjesë e kësaj fushate. Keni, hoxha, ka përballë, le të themi, Partia Socialiste, një pjesë jo të pakët të kandidatëve që janë objekti dekriminalizimit, por ata kanë detyruar Ramën të jenë sërish garues. Po, e kanë detyruar. Çfarë sheni, çfarë tregues është? Ai është tregues që ne kemi parë edhe në fushata të tjera zgjedhore, që Edi Ramës i intereson me çdo kusht, me çdo mënyrë, me çdo formë, duke aty intereson vetëm arritja e qëllimit. Nuk i intereson se sa vjen çdo kusht, por të mbrojtë, nuk i intereson si mandat mbrojtës, absolutisht si mandat mbrojtës, sepse nuk i interesojnë se sa veta do bëj kurban rrugës, sa qytetar shqiptar do vazhdojnë të vijnë dhe sa prej tyre largohen, sa bashkëka e ministrat do çojnë. Nuk i intereson fare. Një kabinet qeverie ka atje pas hekurave, është gati ta bëjë edhe një kabinet. Pa dy qeveri, një bulevard dhe një tjetër. Është gati ta bëjë edhe një tjetër. Ati thjesht dhe vetëm i intereson që në këtë vend të instalohet, është instaluar vërtet diktaturë, por kjo të konsolidohet me tej, të thellohet me tej dhe ai të jetë si të themi padroni i këtij vendi, si gjithë pushtetshëm, i gjithë pushtetshëm është kthyer alesh në i gjithë pushtetshëm, ka ngelur një opozitë vërtet, opozita me qytetarët e thjesht, ka përdorur çdo formë, çdo mënyrë që kjo mos regjistrohej, ne mos regjistroheshim me datën 14 maj. Dhe realisht me sforcë është arritur që ne të regjistrohemi, sepse e dinte shumë mirë fundin dhe ai do ta mësoj këtë me datën 14 maj. Ishte opozita që ai kishte frikë. Nuk është thjesht që të jemi realist, nuk është thjesht dhe vetëm se këto kandidatë që absolutisht janë më të mirët, jo se jam unë pjesë e tyre, por janë më të mirë sepse kanë dalë nga vota dhe besimi i qytetarëve, gëzojnë vullnetin e tyre, përfaqësojnë sovranitetin e tyre, janë deleguar të sovranitetit të qytetarëve dhe prandaj janë më të mirët, por kjo duhet me çdo kusht që me datën 14 maj, ne vërtet kemi këta kryebashkiak cilët do t'i shërbejnë shoqërisë, do t'i shërbejnë komunitetit, do t'i respektojnë votat e atyre qytetarëve, por absolutisht do jemi me, si thua, një betejë sa politike dhe një betejë të zhvillimit shoqëror që kam, që do marrë shoqëria shqiptare. Vërtet kanë datë opozitës kanë program, kanë ofertë. Ofertë. Nuk kanë vetëm hartime politike, nuk kanë hartime politike dhe nuk vijnë thjesht nga flamujt e partive politike. Unë personalisht deri në vitin 2013 kam patur pozicione dhe akademike dhe profesionale. Në vitin 2014 kam filluar që të organizojmë, po themi politikisht pran dhe atëherë në një shoqatë që kishte një grupim interesi, po themi me Partinë Demokratike, jo drejt për drejt pjesë e oficerëve të policisë. Po, ishë punënizve të policisë shtetit, dhe si puna ime, kemë 10 intelektual, mjek, kontributor publik, të cilat janë afruar me të vetmen arsye, sepse e para e duan shoqërinë, e duan vendin tonë, dhe tjetra sepse ka është implementuar procesi historik i primarëve në një subjekt politik, i cili është prodhim biopolitik. Biopolitik dhe është etaloni më sakt. Është një masë më e mirë e selektimit dhe të përfaqësuesve si lokal dhe nëse në qeverisje
qendrore ose përfaqësim. Do themi qeveria nuk e harron vesin, dal me shpirtin si thonë vesin. Tendrat moshpërsareshit non-stop sekret jo sekret me fitues të porositur është nevoja për të pasur para në përdorur për të përdorur siç ata bëjnë vazhdimisht. Absolutisht pa, në vjetë për mbetë pushtetin, mbetë pushtetin për vjetër. Në kamës dhe në gjithë Shqiprin, flamujt e kuqë janë bërë sigarat me stafeta, që se më në mëndë, që shkon të i pari, e të dytit dhe kjo kalën të i trejtë, sigarat me stafeta. Po flamujt e vetëm i kuqë. Po flamujt e vetëm i kuqë. Dhe vetëm pa rrëth një muaj e gjysëm, rrëth nuk janë dy muaj, më pak, janë denoncuar, janë kapur me shkelje nga kontroli lartë i shtetit, 34 tendra vetëm në bashkinë e Kamzës. Imagjino 34 tendra me flamur të kuq. Që kanë shumë të konsiderueshme, financa shumë të konsiderueshme, një dëm i madh ekonomik, por hyrë vërtet se un kam drejtuar për mbi 6 vite sektorin kundër krimit financiar, krimit ekonomik financiar, dhe absolutisht unë i garantoj qytetarët e Kamzës që mbas datës 14 maj do bëhet një sentencë, do bëhet audit, një kontroll të bënë, audit kontrolli bën dosje konkrete për çfarë është dosje reale, konkrete, duke u dhënë shpjegim qytetarëve të Kamzës për çdo qindar të tyre me të cilët është abuzuar nga jo vetëm nga Kryebashkiaku, por edhe transparencë dhe më pas kallëzim, absolutisht transparencë, absolutisht kallëzim penal për çdo qindar të qytetarëve të Kamzës që është abuzuar me to. Dhe ju garantoj ata e din shumë mirë. A ju keni marrë shënim të gjithë këto zhvillime ekonomike në bashki në menaxhimin e saj? Absolutisht, jo shënim, ato janë me dosje konkrete, ne kemi denoncuar edhe publikisht. Po. Raste konkrete. Dhe ne do t'ju shkojmë deri në fund të rasteve. Nuk është se ne themi thjesht për fushat. Unë e kam dëshmuar në karrierën time. Është me laps. Është me lapse, nuk i shpëton dot asaj. S'është fjalë, nuk është fjalë. Unë e kam dëshmuar në karrierën time që absolutisht për çështje politike nuk i bien qafë askujt, por edhe nuk toleroj asnjë njerëz që shkel ligjin. Kjo përballje është e ashpër. Hoxha është e ashpër, agresive, kjo është e ashpër kjo. Para jo është përballje parave të mëdha, përballje financave paligjshmërisht të mëdha duke u përdorur për fushat. Përveç asaj të gris apo të zezës. Në bashkinë ku jugara unë e pas një rast vërtet specifik që është për të përshëndetur dhe për kura ndërmendësuesi mediatikisht, që i kanë shkuar në shtëpi drejtuesi njësisë administrative. Po. I ka ofruar 100 mijë lekë për votuar kandidatën e Partisë Socialiste. Po ishte rasti i administratorit, Eduard Bodini, administratori i Paskoçanit, i cili bashkë me dy punonjës të tjera i kishin shkuar tek familja e Brengasit, dy të moshuar, të cilët i kishin ofruar 100 mijë lekë për të marrë kartat e identitetit për të penguar këtë çift që me datën 14 maj mos ushtronte të drejtën për të votuar. Është sporadik apo fenomen? Është realisht jo vetëm ky rast. Po ka është i përhapur si politikë? Është i përhapur, por qytetarët realisht për të qenë korrekt kanë edhe a keni dieni dhe informacione? Kemi informacione, kemi informacione. Janë aksion për ta bërë sa më gjerë. Absolutisht ne do ta pengojmë. Ne qytetarët e Kamzës do votojmë me datën 14 maj. Nuk është rasti i parë që ndaj tyre ushtrohet presion. Nuk është vetëm kjo forma. Ka me 10-10 forma të tjera siç janë presion me legalizimet. Akoma natën vonë dhe pas avllije ju ofrohet, ju bëhet presion, intimidohen qytetarët për banesat e tyre. Ose ju shkojë atje do thotë sa të vi Partia Demokratike, sa të vi Ariane kryetar bashkie, këtu do t'ju shem banesat, nuk do t'ju japi bonuset e qirave e metoda tjera nga këto metoda aktivisti, patronazhiste dhe me këto format e metoda që ti si para viteve qof largut, si para viteve 90. Po ka forma tjera me AKU-n. Në ambiente ku ne zhvillojmë aktivitete. Po, ku zhvillojmë aktivitete. Absolutisht, nëse me maksimalisht nëse se mund të jetë edhe banadis nëse ne e bëjmë. Jo, ne gjetëm. Te dera gati. Sa dilju futet banda? Tatimet, 5-6 punë instatimeve, AKU-ja, çdo institucion qendror dhe lokal është para drejtësisë. Nuk kemi asnjë kryetar seksioni ose grup seksioni të Partisë Demokratike të vërtetë, sa të vërtetës, pa vul, pa sigil, po kësaj që janë vërtetë. Që mos i kenë demokratëve, që mos i kenë shku një herë institucionet tatimore, institucionet policia bashkiake, mos i kenë shkuar policia shtetit apo një institucion tjetër për të kanë bërë gjithë çekim, vetëm për ta çekuar. Nuk ka asnjë edhe ne faktikisht
i kemi përdorë sepse ne bëjmë fushatën ditën. Bëjmë fushatën me qytetarin, për qytetarin, në çdo banesë, në çdo si është reagimi ndaj këtij sulmi? Pas dhe pas tyre, pas nesh, ti je i sigurt që i shkon aktivisti, patronazhisti, i shkon grupi i punëzve të administratës publike, kongoni i tyre? Po, absolutisht ai na ndjek vetëm veprimet tona në fushatë. Pa pas kur i bën agjendën e zotit Sulmi. Po, absolutisht ai ndjek agjendën tonë dhe s'mëstar mundur absolutisht. Dhe ose do të votojë edhe për ju me datën e ditës. Do të mund të aftojë të votojë. Sepse nuk ka alternativë. Një kryebashkiak që nuk bën alternativë, nuk del të komunikojë me qytetarin, nuk është balos program. Unë i kam bërë thirrje, i bëj thirrje përmes studios tuaj. Në çdo takim i kam bërë thirrje, kam autorizuar çdo votues të bashkisë Kamzës që të aftojë sa herë të doj ai në përballje politike. Shmangë përballje. I shmangë se si ka të patë që do të thotë. Çfarë do të bëni edhe çfarë ka bërë ai? Çfarë programi? Programi, program dhe si e ka menaxhuar deri tani? Programi ynë është i hartuar me dhe i konsultuar me grupet e interesit, është i konsultuar me qytetarët, me ekspertët më të mirë dhe e marrë ndihmë të banorëve qytetarëve. Absolutisht. Dhe ky program i shkon në dorë çdo qytetari. I japim ne personalisht, e sqarojmë për programin ton, i japim edhe kontaktin qytetarit. Dhe absolutisht ne jemi të gatshëm që të përballemi me program, me alternativë, me vizion dhe me hallet dhe problemet që shqetësojnë sot komunitetin banor të bashkisë Kamzës. Por cilat janë shqetësimet që marrni më tepër në terren, hoxha? Shqetësimet që marrim më tepër në terren janë problemi i shkollave, të cilat disa shkolla për shkak ato shkolla që për shkak të vjedhjes janë kur i konstruktorët sa ndërtohen. Absolutisht. Për shkak të vjedhjes galopante që është bërë në rastin e me fundet e rindërtimit, në cilat qytetarët detyrohen që fëmijët e tyre të abuzuar elektoralisht edhe këto para, absolutisht. Absolutisht, ke për shembull shkollën e në ekipe që nuk keni zhvilluar po disa në fushat disa po janë disa janë unë në ditë bëj nga 7, 8 edhe 10 raste të 10 takime të tilla. Nga mëgjesi da. Ja gjendja, kjo rruga këtu është në Bathore tek lagja numër 6. Kënë ashtu e mirë? Si për azilit, imaginoni, kjo është 2 apo 3 minuta larg nga qendra qytetit. Nuk e... Në të rahap shkon. Dhe imaginoni në çfarë situatë është kjo rrugë, këto rrugica. Po kjo rrugë edhe rrugë të cilat janë të ndërrua nga 2-3 herë. Benda një mandatë. Janë marë parat, janë marë parat, janë shtëri bërë e rrugë. Tani për fushatë elektorale mund t'i vendosë një të shtresën e famshme elektorale. Një shtres, ja vendos rrezik, vetëm i vendos një shtres. Në vitin e parë, se ju e njihni mirë dhe në mënyrë se si abuzohet dalimin ekonomik le të themi. Këto shik, këto para. Si përpiqen abuzohet? Këto para të cilat absolutisht zhvatin dhe nuk i shpërbejnë fare. Do se konkretisht si duhet të veprojnë në rast, duhet të absolutisht duhet të bëjnë një si duhet dhënë ajo para për financa e tash auditimi që do të bëjnë nga nga personat kompetent, por duhet bërë edhe një hetim i holësishëm se si janë përzjedhur firmat fituese të këtyre klienteliste, si është zhvilluar procesi i prokurimeve të tyre, si është zhvilluar gara, si është bërë njoftimi, si është bërë skualifikimi, si është përzjedhur një fitues i vetëm. A keni ftuar edhe ata që kanë qenë pjesë këtyre, le të themi, nuk e ka qenë ekonomike që shikon në disa raste nuk e kefton sepse i përzjedhin vet fituesit si përzjedh edhe konkurrentët. Ata që janë ndëshkuar se kishim në Tiranë kishim një biznesmen që është kërcënuar të largohet nga tendera se të vrasin. Ke shiko, ke raste nga më të ndryshmet. Dhe secili rast ka specifikën e vet, ka shkeljet e veta ligjore. Pa në një rast është vepruar ka brenda godinës dhe jashtë godinës problemi. Jashtë godinës problemi, absolutisht. Dhe prandaj them që ajo situatë dhe ky është mbyllur brenda kuaskes vet, tani është peng i disa 3-4 biznesmenëve, të cilët absolutisht e drejtojnë edhe politikisht. E drejtojnë edhe politikisht. Ata mund i marrësh? Ata marrin vendimet aty. Nuk i merr dot ai, sepse është peng i tyre. Në momentin që ti bësh peng i kujdo biznesmeni, për interesat e tij ti do të funksionosh në atë linjë. Jo pa për pamet rrugë ja, të tjera ku nuk keni qenë. Nuk ke çdo rrugist Kamzës stil. Në këtë gjendje është të gjitha. Absolutisht, absolutisht. Këto investime që ka bërë bashkia investimet e Sulit. Pa po ta mbaj edhe më tepër do të kemi poseta në rrugën të hapur. Po rrugë nuk ka vend mirë. Ai ju siguroj që edhe nuk e dinë se ku ndodhen. Ndërkohë që un kam 30 vjet aty i di rrugic për rrugic edhe grop për grop se ku janë ato. Nuk e di apo nuk shkon. Nuk shkon. As ka punë, nuk ka si do shkojë aty. Nuk si do përballet me qytetarët e banorët. Ai ka vetëm në formë aty me aktivistat që ka, me patronazhistat që ti
ti intimidoi ata qytetar. Se asnjë form tjetër për t'ju afruar aty, për t'ju kërkuar votën, me datën 14 nuk kanë, nuk gjendoi formë që ti t'ju afrosh aty. Sepse s'kan kanalizime tuaja vetëzeza. Nuk kanë ujë pishëm, nuk kanë asnjë, a kalojnë në rrugë? Po të shërbimet në cilën duhet vendosur në bashki. Ofertë tjetër që duhen banorët e Kamzës. Banorët e Kamzës për vetë infrastrukturës, që ne kemi absolutisht program kryesor infrastrukturën rikualifikimin urban, përveç infrastrukturës dhe po themi dhe UNAZ-a ndatë qytetëse, që absolutisht është i vetmi qytet në Shqipëri që nuk ka një UNAZ. Pra bashkia e fesë në Shqipëri për nga përmë absolutisht. Dhe gjithë dyndja që vjen e trafikut, mjetet të rënda, mjetet transportit rënd, po themi, e mjetet transportit publik, mjetet private, të gjitha duhet kalojnë mes për mes qytetit. Ne nuk kemi, nuk kemi që ai mos funksionon. Rrugë alternative spaku për mjetet të rënda. Që mos hyn mes për mes qytetit, atë porta kryesore nuk është për unë penalizon bizneset. Është problem për trafikun, për aksident me pasoj, në atë zonë shumë e banuar. Është absolutisht në ndotje. Të lartë, po. Dhe ka çdo problem që sill për një jetesë normale. Në der, zotëra. Demeder me qytetarët e Paskuqanit dhe të Kamzës. Ne prej tyre kemi marr, kemi mësuar, realisht kemi mësuar shumë halle dhe probleme, jo se si kemi ditur, ne i dim halle dhe rëshqetësime, se me ata jetojmë. Po kemi mësuar tepër. Dëgjoj se që zhvillohen shpejt. Ke qytetarë që është hequr ndihma ekonomike në mënyrë masive, thjesht dhe vetëm se mendojnë djathas. Ke qytetarë që nuk i është dhënë dëmsh shpërblimi për në rastin e përmbytjeve, nuk i është dhënë atit katit parë se është i Partisë Demokratike, po është përmbytur ai katit dytë që është i Partisë Socialiste, që është i PS-së, do të thënë. Imagjinoj, është për Gjinës. Është përmbytur në balkone? Ai është për Gjinës. Edhe për koincidencave shpinë këtu mbytyen se kishte me tjegulla. Është përmbytur për mbytyen katë dytë dhe katë parë. Ja, në katë parë. Kjo që nga 4 milion lekë dhjetra është. Në rast në Valia Stri. Specifik. Edhe nga termetet e një dhe po me termetet. Me të njëjtin kazus, me të njëjtin rast, me të njëjtin kushte e kritere, një dëmshpërblyet për dëmet nga tërmeti dhe pa kemi përbije socialiste dhe tërmet socialiste? Tërmet socialiste dhe tërmet demokratësh. Që demokratët nuk i lkun dhe faktikisht nuk ka tërmet që i lkun demokratët e Kamzës. Për këte, vetëm për këte, a i ka tërmet, se nuk ka tërmet. E kanë përvojë me tërmet e socialistesh. Edhe në 2015, do të përvojnë tani në 2023 dhe absolutisht ne nuk i kundemi. Kamza ka dhe, është një zonë, le themi, industriale, ka goxha biznese. Ka goxha biznese. Një atyre ke i pasur, jo, më lakë se sot, 5 doma të rekti, amerikane, gjermane, italiane, franceze, që kanë reaguar dhe qeverisë për një përkeqësim të kësaj klime, ju e ndjeni në teren të bizneset që... Absolutisht, gjenje bizneseve nuk kanë punojnës. Nuk bëhet fjalë për punës kualifikuar, tani nuk kërkon më njerëj punës kualifikuar. Tani thjesht krahpune, nuk ka më krahpune. Nuk gjen asnjë lloj, për asnjë lloj biznesi. Po të hysh nëpër banesat e Baforës, pas Kuqanit, Babrus, sot vërtet është një gjendje dramatike. Të siguroj që në 5-6 banese po të vesh me mua Basir, të siguroj në 5-6 vila se pjesa banuese kanë investuar se janë nga emigracioni. Nga emigracioni i keni të boshatisura. Në bosh. Vetë mosha të thyra. 60 e sipër. Rinje për një dhe ajo kjo është... A thu e në azil të pleqesh. Azil, dhe e pjesë rinje ende e pa ikur është e pa punë. Është e pa punë, është e pa shpesë. Pa e kërkon një ofertë që të qëndroj. Absolutisht. Këtë këtu. Të vetë në 3 dhe 3 që sot duan në diska ndryshë, ne i kemi pas vetës. Kanë një mështetit asaj rinje që të qëndë këtu. Kanë mështetit sepse në programin tonë gjenë vend, 3 dhe 3. Ata që janë këtu, që të rinë dhe pjesat tjetër, i ftojmë që të vinë, të kontribuojnë në vendin ku ata janë lindur e rritur, në vendin ku vërtet vendi ka nevojë për ta, ka nevojë sepse rinia është ajo motori i ekonomisë, i shoqërisë që mund të bëjë progres. Pa dashur moshat e kualifikuar, absolutisht janë shumë nderuara, kanë kontribuar për vendin edhe për familjen e për shoqërinë për gjitha, por ka një cikël teknologjisë kërkojë zhvillim të një tjetër profesionistëve. Absolutisht. Dhe po ta shikosh Kamzën është si një trup i vdekur në aspektin ekonomik që ju e ceket. Sepse 50% e ekonomisë shqiptare është e përqendruar në aksin Tiranë-Durrës. Po, aty është që kufizohet me Kamzën. Dhe thjesht për disa korridore ekonomike ku Kamza, meqense është bëj saj, mund të ishte zhvilluar si një pol i fuqishëm logjistik në funksion të ekonomisë, ku ato të kishin magazinat e tyre, të kishin, po themi, repartet ndihmëse të kësaj industrie dhe absolutisht që do të rritej
Atëshe harmonizuar me Tiranën. Po, absolut, do të rritë pagat e tyre, po do të rritë edhe vlera pronës në Kamës. Do zhvilloj e tërë ekonomia në Kamës. Nuk do të parë Kamëza thjesht si një krah pune për të furnizuar Tiranën. Jo, Kamëza ka intelektual shumë të mirë, ka ekspert shumë të mirë, ka inxhinier shumë të mirë, ka ekonomist, ka jurist, dhe çdo fush tjetër. Kamëza është Tiranë. Absolutisht. Është një komuniteti përpër nga 160.000 banorë dhe kryebashkiaku aktual me patrupsi më të madhe deklarante që unë nuk gjeta 10-15 drejtor për bashkinë e Kamëzës detyruar të marr nga Tirana, se nuk gjeta intelektual till në Kamëz, ku me të siguroj që edhe qytetari më i thjeshtë i Kamëzës është më intelektual se kryebashkiaku aktual. Absolutisht po. Se unë jam munduar me 10 herë dhe duke takuar shumë miqtimit që deshifroja fjalët që ka thënë sfundi në takim tek Pallati i Kulturës. Absolutisht nuk e kam kuptuar, kam kuptuar që ka fol diçka për Enin, na ka kaluar në fir, na ka thënë një drek, është kryer një drek me Lali Erën edhe me Edi Ramën, ka fol për popullsinë, po se çfarë ka thënë realisht, unë nuk kam arritë ta. Nuk ka kolona për një Rami, nuk ka një gjetje dialekt të Shqipërisë. Nuk ka as program, s'ka as alternativë, është thjesht një njeri i cili përpiqet me anë të presionit, me anë të administratës, me anë të formave dhe metodave të pa 90-s që të intimidoj, të kontrolloj, të ju bëj presion, absolutisht po ti të takosh tek e tek çdo biznes të Kamëzës dhe qytetarë, po, ata sot janë në një gjendje presioni dhe me zor presin datën 14 maj që të votojnë kundër. Pa ka një zëvë ata që votojnë revolt, absolutisht ka një revolt të brendshme që unë jam i bindur 100% që do të shpërthej masivisht me datën 14 maj. Po, jeni ndër le të themi kandidatët e pak, do të thotë që kemi shkuar edhe në takime elektorale në por rrethet tjera të Shqipërisë. Po, me kënaqësi. Po, në pak të që ka bërë, të sigurisht keni gjetur kohën dhe mundësin, aqësa keni në dispozicion, për, pra keni në ndjeshmëri, keni e përmi terrenin edhe në rrethet tjera. Basir, unë... Sepse dhe kam zaka komunitetet të ndryshme. Po, ndërruar miku e Basir. Unë përshkak se ju më njëfni kini kohë që vite që më shumë, unë kam punuar në pothuaj se në gjithë Shqipërinë. Njëf qytetar, sepse unë qytetarët në ato, kur kam qenë marrëdhënie pune, nuk i kam darë kur. Në të majtë e djathë, thjesht qytetarë shqiptarë që ju kemi afruar shërbim, shërbim të bakë të njëjtë, si mas kompetencave dhe si mas përcaktimeve ligjore. Jo vetëm për këte, po unë në gëzoj mirënjohjen dhe respektin e tyre dhe po ashtu edhe unë për ta. Dhe miqësinë dhe miqësinë ndërsjellët dhe duke filluar nga Saranda dhe duke mbaruar në Vermosh. Absolutisht unë i kam ftuar, i ftoj që të votojnë kandidatë primareve, sepse ata janë kandidatë që kanë dashur energji nga primi. Kam energji pozitive, energji të njëjtë. Kam me 10-ra që i takoj edhe në Kamës kur dal në fushat, që më thotë jam votues i njësisë numër 8, 9, absolutisht i orientoj për të votuar kandidatin më të mirë, zotin Belind, Kliqin, absolutisht, mund tjetë nga Diba avokatin, mund tjetë nga Kuksi doktorin, atë mirë sinematin, mund tjetë nga Vlora, kandidatin të primarën, nga Elbasani Lucianën, nga Durësi, Iglin, dhe në gjdo qytetarë që... A shikoni e që kandidatët e primareve, që si dush, janë pritur sigurisht shumë herë më mirë nga elektorati, dhe kjo energji ka ardhur duke u rritur? Absolutisht, ka çdo ditë vjen duke u rritur. Pra kanë përcjellë besim edhe në fushat. Absolutisht, po ti shikoni dy takimet e fundit që u bën në Durrës dhe në Elbasan, me një thirrje krejt minimale, organizim krejt minimal sepse ne kandidatët në rrjetet sociale, sepse ne media janë aty ku janë. Po, ne kandidatët nuk është jo se nuk duam, por nuk edhe koha jonë është shumë e limituar për të bërë një organizim për një masiv, po themi. Po ta shikoni Durrësin, unë kam punuar 2 vite në Durrës, edhe në Elbasanin, jo? Edhe në Kamës, prezentimi juaj, nuk ishte sallë, hoxha, po s'kishtë jo, në shesh, si me sallë? Nuk ka sallë që ti mëraj demokrat e Kamës dhe mështetësit tonë, jo vetëm demokratët dhe qytetarët e Kamës të cilët vërtet duan ndryshim. Nuk do ketë sallë dhe nuk do ketë shesh herën tjetër që ti mëraj, se sallë jo. Sepse vërtet... Lemuar të kini rrallës, le themi nga Partia Demokratike, ku do tjenë edhe kandidatët e gjithë, me 15... Po, ditën e shtunë në orën 12. Në stadionin kombëtar. E Albania. Pa, kjo është diferenca, le të themi, e garuesve nuk i marrin sallat, duan sheshe, duan stadione, dhe kjo është një mesazh i fortë. Kjo nuk është, kjo është dëshira dhe vullneti tyre për ndryshim. Nuk është ndoshta
puna jonë maksimale, ne përpiqemi maksimalisht, po për shkak të procesit ku përkalon Partia Demokratike, ndoshta nuk ishim ne perfeksion në organizim, du të apanojmë këte, por kjo është më shumë qytetarë që po ne organizojnë ne, se sa ne qytetarët. Pra ata në ashtrinë, ata në bojnë presion pozitiv. Ashtë e se o kam parë dhe edhe jo, disa deputetë të cilët para fushatës kishin qëndrim, dhe themi, askpejës, andej, tani janë përfshirë plan kandidatëve të primarëve, duke edhe në prezentime, edhe në fushatë me to. Jo, unë gjenë rastin të përgëzoj deputetet e zonës sime, të cilët absolutisht janë në krahun ton, janë... Zoti Dogjani që futën në parlamentin, Zoti Dogjani, Zoti Petri Doda, kemi... Që kanë qenë dhe janë mbështetjet të tuaj. Absolutisht, pas taj është sekretari përgjirë që është edhe deputeti i zonës, Zoti Noka. Zoti Flamur Noka, dhe jo vetëm, to edhe persona tjerë që kanë qenë kandidat në listë, pa, kjo ka ndodhur edhe në rrethet tjera. Dhe kjo ka ndodhur në çdo rreth, në shumicën, në shumicën për tyre që jemi korrekt. Dhe është më tepër, po themi, përveç njohjes që kemi ne personale, kjo është më tepër merite qytetarëve e votuesve të cilët ju bëjnë një presion pozitiv, po shkojnë pikërisht i trusnuar pas demokratëve, pas demokratisë, pas qytetarëve, sepse ata i bëjnë presion që duhet të afrohen këtu. Edhe deputet tjerë që s'duhet ja përmend për korrektësi, për etikë, të cilët underground janë absolutisht në shumicën, me ne. Në shumicën, me atë që duhet të bëjnë. Ka të rikthejnë atë kontratën e besimit me shtyllë, pavarësisht krizës brendshme, se ndoshta një pjesë i ruan jo medias, i ruan jo këtyre gjërave tjera, të tjera. Këtyre vaksinave diplomatike që nuk mundojnë. Absolutisht edhe këtyre gjërave të vogla. Po absolutisht janë në krahun e shumicës. Dhe kjo nuk është thjesht meritë jona. Jo, absolutisht. Ne jemi dorë shtrirë, kemi derën e hapur, për to absolutisht po, por është më tepër merit e qytetarëve, e votuesve, tanë të cilët ne janë bashkuar, ne kemi, po të hapësh telefonin tim, kemi me dhjetra mesazhe, telefonata, kërkesa që ne të shkojmë të takojmë qytetarët, sepse edhe ju kërkojnë ndjesë përmes medias suaj që jo në çdo rast është e mundur nga ana jo, nga ana jo personale, sepse organizimi kohë gjitha me radhë, sepse kanë fizikisht kërkesa, ato kanë kërkesa, është edhe një zonë relativisht e gjerë, një popullsi e madhe dhe është bashkia 5 për numër popullsi dhe kështu që është ndoshta me lidhje me vim absolutisht edhe përpiqem të takojmë çdo votues tonin, është angazhuar në fund të kohës. Qeveria dhe partia në pushtet e ka me mëra Kamzën, Shkodrën, të bastionet Kavajën, të bastionet e BD-s, pa ata është do kush, pa ata është modë ndaluar. Ai do gjithën, po sidomos këto. Ku ka më ndaluar? Pra ato Kamza, Shkodra, Kuksi, Tropoja, Hasi, Kavaja, Lezhë, Kavaja. Po dhe Elbasani dhe Durrës janë të djatë. Elbasani dhe Durrës janë të djatë, pavarësisht se forma të cilat janë marrë janë të majta. Tashmë janë modë ndaluar për qeverisen, sepse mjaft i kanë zhvatur, janë tallur me ta, i kanë shpërfillur, i kanë dhe kanë një mungesë edhe dinjitet nga ana dinjitetit. Nuk i kanë respektuar, sepse kemi parë me 10-10 raste që unë nuk ndihem mirë kur kryeministri i vendit tim tallet me kryetarin e bashkisë edhe pse ai është i majtë. Natyrisht, ti tregoj se kush është televizor dhe kush është kamera, është absurditet. Po kryeministri ka absolutisht ka vetë nuk ndihem mirë pavarësisht se kam kundërshtar politik. Por është kryetari i bashkisë ku un jam banori i saj. Dhe jo vetëm un, pa asnjë qytetar i Kamzës nuk ndihet mirë në atë rast. Prandaj, jo vetëm Kamza, por çdo bashki meriton një kryebashkiak, një menaxher në fillim. Ka një ndryshim i politik, një shoqar të komunitetit. Është ko, kemi 60 të kryetar bashkisë të PS-s. Po. Edhe qeverisja qendrore, çdo lloj pushteti. Shifit një lloj urie për ndryshim e qytetarëve mbar, edhe duke kapërcyer pragun opozitar partia. Sike, më ndodh ju garantoj mbi 20 banesa në ditë që absolutisht sapo i shkojmë të dera e din shumë mirë që ne do i shkojmë sepse sapo ata dinë që ne jemi në terren, ne shkelim terrenin dhe për të na kursyer ku ne na thon e din vet detyrën, mos hajoni ku me ne, kaloni ke tjetër. Ne çu shkojmë bëjmë pas në banesat e tyre. Dhe i respektojmë shumë, absolutisht ne shkojmë për t'ju shprehë mirënjohjen, sepse ata njerëz vërtet na kanë mbështetur, na kanë suportuar, na kanë votuar, ndoshta ndonjëherë kemi edhe ne ato të meta tona në qeverisjen lokale, të cilat me për ullje i pranojmë, që jo në çdo rast njerëz kemi kthyer në maksimum në shërbimit, në komunikimit kemi patur
problemet e tona, po absolutisht që jo vetëm se unë jam banori asaj zone, më njohin shumë mirë, por edhe ekipi që kryesisht janë 3 e 3-ja, sillen një besim tek qytetarët, janë të bindur që mbas datës 14 ata do të trajtohen së pari me dinjitet, së dyti ata nuk do vidhen, nuk do në përkemen, do respektohen, do i kthehet në shërbim. Do ketë rendum, do marrë do ketë rendim me disa administrata do të përzihet prej tyre. Nga, nga njerëz që banojnë faktikisht dhe juridikisht në komunitetin e Kandës. Ata banor do drejtojnë në bashkinë? Absolutisht do drejtojnë bashkinë, sepse nuk mundet një drejtori i tatimeve që banon aty, dhe thjesht ta shënojë emrin dhe thjesht shkojë vetëm për të firmuar tendrat. E dini jo që asnjë nga tendrat kryesor, asnjë nga investimet publike nuk firmohet nga kryebashkiaku, nuk është firmuar nga kryebashkiaku aktual, por i deleguohet firma. Unë ju kam premtuar dhe ju premtuar dhe përmes medjes suaj. Gjithë qytetarët bashkisë Kamës nuk do ketë asnjë vendimarrje për taksat dhe shërbimet e tyre dhe për investimet që do bëhen që nuk do firmoset nga unë nesër. Në asnjë delegim firma është marrë përgjegjësie. Është marrë përgjegjësie. Po si mundet një kryetar bashkie t'ia delegojë firmat për të bërë për marrë vendi? A priori, sepse mund të ndodhë një rast që je diku jashtë, është një emergjencë, edhe një arsye madhore, e pa mundur objektivisht për të realizuar, dhe mund t'ja delegosh dikujt, dhe të delegimi e shpej edhe arsye pse i delegoj firmën. Se ndodh kjo? Se s'mund t'i thuash që është kryebashkiaku, se firmos. Absolutisht, unë ju garantoj që çdo vendim që ka të bëjë, sidomos me të dalat nga bashkia, pa me paratë e tyre, e taksave të qytetarëve të Kamës dhe jo vetëm të buxhetit shtetit, nuk do kaloj jashtë firmës dhe jashtë kompetencave të bashkisë. Kjo është arsye zgjedhje, se ata nuk votojnë. Ata nuk kanë votuar. Është menaxhuar. Ata s'kan votuar drejtorin e tatimit për kryetar bashkie. Asat e të prokurimeve, asat e policisë kanalizimi, por kanë votuar kryetar. Kryetar faktikisht vetëm me këtë pjesë u bën dakord, se ata nuk e kanë votuar. Jo, them kryetari që do shkoj. Kryetari që do shkoj po. Kurse ata janë votuar, ai s'ka motivuar të emërohet. As 6% qytetarëve të Kamzës, duke mos pasur rival. Po pa rivale, ai edhe pa kundërshtar s'ka arritur të fitojë. Imagjinat që ata kanë për para ka dalë dyti. I dyti. Ka dalë. Përveç që ka bërë disa kandidatë të opozitës sigurisht, se qeverisja nuk e njeh shqiptarët kur janë, që kanë bërë takime jashtë vendit. Emigracioni kjo plagë, le të themi diaspora, shtimi i madh i ikurve nga vendi, po mundësia e tyre për të votuar, ajo plaga e vjetër e votës emigrantëve mbetet sërish ndoshta me shpresë dhe bindje për 2025-ën. Po ata duhet të vinë vendimarrës data të kenë. Shikoj pse, po të ishte që votojnë emigrantët, absolutisht ata janë një pjesë e shoqërisë e cila nuk e ka pranuar, po themi, presionin negativ të pushtetit, nuk ka patur shpresë që në këtë vend do ndryshojë diçka, ka qenë pjesa më reaguese e shoqërisë dhe po të ishte vota e tyre, absolutisht me datën 14 maj, Edi Rama... Por dhe nga bashkia e Kamës, besoj ka, një fakt të ikur. Dhe ju s'keni kontakte, bashkia e Kamës është bashkia që ka, ka plagën më trend në këtë rast. Të largimeve. Të largimeve. Absolutisht po. Unë shpesh shenë për takime, ju thosh, apo të ndalohet një nga këto gomonet që shkon në Angli, po të ndalohet në La Manche, tret katet janë nga Kamza, nga Bathore, nga Paskuqani, nga Babruja. Absolutisht po, sepse janë edhe për shkak të shumica e tyre, edhe mbi 70% janë demokrat. Mbi 70%, po sepse ata janë pamundësi. Edhe pamundësi, por është edhe përbërja e popullsisë aty ka qenë gjithmonë pjesë e drejtë 70% e djathtë, demokrat. Normal që ata do largohen, sepse nuk përveç anës ekonomike është edhe pjesa sepse paligjshmëria funksionon jo vetëm në anën ekonomike, por edhe në arsim, edhe në shëndetësi, edhe në rrugë, edhe në trajtim, edhe çdo gjë. Ndihesh i ofenduar nga mëngjesin deri në darkë. Me dhunë që është shtypur psikologjik. Në rrugë kudo. Absolutisht sa del mëngjes ti jeni gjonat presion. Po çikosh edhe gjoba që vendosin policia, po ti marrësh në analizë 2/3 janë te rruga Berisha. Edhe gjobat. Thjesht se kanë rruga Berisha. E kanë mbikëqyrje, këdo që e kanë talës dhe e kanë me listë. Absolutisht aktivisti e din sa gjoba këtë papaguara, aktivisti din faturën dritave sa ke faturën e dritave të papaguar, aktivisti e din me ke pirë kafe në mëgjesit, aktivisti e din ke vizituar të sot, si shna... Rëgjëllit papaguar e 15 dhe aktivisti. Absolutisht aktivisti është në shërbim të plotë, si që kanë qenë ma kujtojnë shumë atë kohën e kaluar dhe shpeshe kuj shumë me sarkazm, por sarkazm e dhimshme realisht të realitetin,
e cila të kujtojnë ato spionat e vjetër që kanë qenë nga mëngjesin. Te Lexën. Merreshin po, merreshin me se çfarë ka thënë filani apo me ke piu kafe filani. Për ta mbyllur Oxha, më ndjeja nuk ka dhënë foto interesante. 15 maj fitues jo vetëm në Kamës, por edhe në një pjesë të rëndësishme të vendit. Absolutisht 15 maj me Dr. Berishën prezantimin e Kamës. Po. Juaj. Kjo është po. Një vot që da shprejnë qytetarët e Kamës në 15. Absolutisht, da shprejnë masivisht qytetarët e Kamës e kanë mbështetur Dr. Berishën në lëvizjen, po kanë qenë ndër të parë që e kanë mbështetur, sepse vërtet që kanë një afeksion për Dr. Berishën dhe afeksioni i madh i tyre dhe i imi personalisht është sepse është njëri i fjalës. Fjalë mbajtur. Është fjalë mbajtur dhe prandaj dhe kanë besim qytetarët dhe kjo jo vetëm politike, edhe në shoqëri, në marrëdhënie personale ka të bëjë shumë. 15 maj rikthen opozitën në institucione, rikthen opozitën në institucione, ju rikthen besimin qytetarëve dhe ja shkurton ditët në mënyrë të shpejtë ditët e qeverisjes monopartiake e Tiranës. Edhe një ftesë demokratëve që të presin çka fushatë. Një ftesë demokratëve jo vetëm në Shqipëri, por edhe atyre që ndodhen në diaspor, e di që ato kanë probleme, vështirësi, çdo gjë. Por data 14 maj do të jetë datë që duhet na bashkojë të gjithëve në një votë kundër regjimit të Tiranës, duke votuar Arjan Hoxhën në Kamës, duke votuar çdo përfaqësues ton në të dalë nga fjalmarrja në gjithë Shqipërinë. Dhe duke ja nisur me 15 prill sa ju kam duke ja nisur me datën 15 prill në orën 12:00 masivisht në stadiumin Air Albania, ku ai stadium jam i bindur që do të jetë i mbushur plot e përplot me demokrat, qytetar të pakënaqur, pse jo dhe socialist që vendin e tyre e duan më mirë me datën 15 maj. Absolutisht më shumë se partitë. Hoxha, faleminderit. Ju falenderoj suksese në vazhdimin e garës. Faleminderit. Të fushatës se garën e keni pothuajse të fituar. Më duhet të shkruaj, faleminderit që na ndodhi, ishim me zotin Aran Hoxha, kandidat për bashkinë e Kamës.